Mandate e kam pas si deputet, i falenderoj gjithmonë qytetarët, edhe të Tanamarabës, po gjithë Kosovës që më kanë për krah. Natyrisht. Pas ka lënë gjumë vetvendosje Alo Kravoski. Ja. Tash, Albini Pevlan. Na i kena lënë kravatat, ju moderatorët keni fillu mi bajt, kështu edhe më rëmë. Bra, do të për brudhët. Profesor, për pas lëmbardhe nëse rasisht, eventualisht nuk i fiton, kush mendon që është, se shpesha është përpi që dhe më thonë, po menoj që prej publiko që i këmni, prej audiences, këto dhe më thonë, kanë thonë që jela Blerandës pja mojnë krojë, nga i përdet shumë prajmë, kod njëfë shumë atë, dykush të ta Alaudinin e kod djelë thonës, tjetëri thot, jo është për familjes de vol, dhe këtu do më po përfitën popull. Apo ti na shtat dëm i fol, po është u fol, gjithandaj. Jo, më beso nuk i përcjelli shumë, po dëgjoj, çdo medium nashta në herë sot i ka shumë gazetar. Nashta në herë është ndonjë preferencë ndonjë gazetari për ndonjë kandidat. Edhe kjo është shumë normale. Në çdo medium kur ka shumë gazetar, dikush preferon dikën, dikur tjetër, sepse preferencat edhe në familje janë për dietin kandidat. Mm. Pra në për familje ku janë të ndara. Dhe kjo është shumë mirë që është qështu. Mm. Natyrisht që unë besoj që kam e pas një garë fair. Për shkak se nuk ja vlen me pas probleme. Big Brother është bën një format shumë i madh. Edhe shumë i dashur për publikun, kanë filluar me këshyr gjithë shoqënia, shtresat e ndryshme të shoqënisë tonë, edhe nuk mendoj që dukush për shembull me bonhilen që çfar formati. Po ai ndi i fyer kur e Edona Xhim se ka krahasuar veten me Adem Jashorin, unë për veti po. Po tash ti për veti e ndi i fyer dhe çore aty është përgjithësi e secilit individ për vetveten. Po dhe për figurat kombëtare janë çajta. Po, ama secili merr përgjithësi për vetveten. Pra është publiku që e vlerëson secilin individ. Po pse kemi kushtuar në finale kjo fjalë se? Po nuk, në çore unë nuk më gjyku asnjë individ sepse si prind që jam i lumbarit këtë rast mua vjen shumë keq, po s'muj me interferuar në lojë për ndonjë kandidat tjetër. Unë më fol vetëm për tiparët e lumbarit që i ka, për shkak se jam prind, nuk ka kuptim. Më kanë shëmbull të shtëpia si shikues, më më thon nëse atë çam mendoj, por në publik unë nuk bën asnjëherë më përzin këtë çështje. Duke e njohur të duke ditë karakterin e lumbordhit, a mendon se kam e vazhdu lidha lumbordhit edhe ka deri edhe jashtë shtëpisë? Po tash ti dyqysh i shpejtë shpejt. Po, ajo është për neve është shumë shpejt, periudhë 3 mujore. Për ata që janë mëna, duket periudhë shumë e gjatë. Pra, kom dëgju nga banorët më herët që kur të hish mëna, duket një periudhë shumë e gjatë. Po se s'ki komunikim jashtë. Po s'ki komunikim, s'ki telefon edhe ndoshta një ditë duket një javë. Megjithëse lumbari thotë që kam kaluar shumë mirë, sepse mënyrën e jetës që ka bërë lumbari gjithmonë ka qenë kështu i pavarur, pi fëmijë. Mm. Këtë ke rrugtim që ka bën, që ka ardhin sot me këto tipare, me këto karaktere që i ka, është vet, fal punës vet, angazhimit vet. Edhe un po mendoj që faktikisht duhet ndoshta kam e vazhduar edhe tutje çështo. Por normalisht periudha 3 mujore për më njëherë është e shkurt, njerëzit i duhet kohë, dhe jo vetëm lumbarit, i duhet kohë edhe ndoshta edhe kaderit. Ndoshta as kaderi nuk e njeh mirë lumbarin, dhe ndoshta as lumbari se jemi kaderi. Ka ka thonë sikom me ardh. Është unë i kam vetëm prind shtëpi. Drejt ka zonë, profesor, se ti po, kam edhe me kështu. Po. A vi pëlqen bashurtës tonë me kaderi si nusa ai? Po normal që po, neve që të dëvë na. Pizmet ka vë halo. Ja, ja, ndëgja tash ti. Çka çka do të sonte më taftu më të bojë zbet? Jo, s'besoj që asen se nuk mendoj që edhe është në rregull. Ti të bojë surprizë ashtu. Po kanë herë, shazmon ti është ka është e modër gjithçka, ama jo nuk besoj. Për shkak se janë tash të njëra në val të votave, të angazhimit, të përkrajes, mobilizimit, edhe ajo është të ndihmë. Po, Lumbardhi ka shumë vota. Po, hina kështu na për Instagram. Po, edhe Lumbardhi, po ne Kadir është të mundu, do më mobilizoj pjesën e vet, elektoratin e vet që e ka, do më njerëz. Nëse apo mendon se ai gjysën e borë vasoj. Po tash ti çka mendojnë ata janë kanë sigurisht janë kanë mëna janë çmonë janë tash ti në lidhje edhe çka kanë diskutuar nuk e di, po është më rëndësi shumë e fitu Lumbardhi garën. Ajo që më ka ardhur mirë mua në përgjithësi që Lumbardhi si shqiptar, si një djalë mërgjimtar, gjithmonë ka pasur dëshirë themi me dalë si përfaqe për miqit. Absolutisht, ka përfaqësuar vlerat e një shqiptarit vërtet edhe pse ka jetë jashtë. Ashtu pra. Është shumë e rëndësishme me tregu se sa je shqiptar, sa je i dashur dhe çfarë do ka të thotë. Edhe ka zritë fyrën edhe neve komunës vitis burr, se na pak përfaqësuar me ti po, profesor. Në nivel në përgjithësi ka treguar një kulturë. Në nivel, a, nivel qendror na pak kena përfaqësuar. Natyrisht që po. Po ja se ngjishta mua na minjet dhe pëtet që kena pas, jo lut fiaziri. Po. Unë ka pak me emision edhe shumë pak. Pastë edhe Lumbardhin e ka zritë fytyrën neve. Po mirë, është përgjithësi, po Lumbardhi. Kret po thonë që komuna Vitis jo ishte edhe mikpritsa, edhe ishte sinqert, edhe ishte drejt. Po, po përgjithësi qëllim shqiptar gjithmonë janë themi kështu po, bujar mikpritsa. Jo që na unë ajo vesh anamorova me të vërtetë jam sinqert. Po tash nuk po më veçu anamoraven sepse qëllim. Po nuk kam drejt me veçu po. Ti po mund